vazhdojmë me temën e radhës, ne dhe rregullat. Era këtë vit është në klasën e dytë. Qysh në kopsht, ajo e ka kuptuar që në ambientet shkollore duhet të tregojmë kujdes dhe t'i respektojmë disa rregulla. Era, bashkë me shokët e saj, i kanë bërë rregullat e klasës edhe për këtë vit shkollor, pasi që mësuesja e tyre ua kërkoi në javën e parë të shkollës. Unë e luta Erën që të na tregon disa prej tyre. Ajo ka vendosur që të filloj me rregullën që është më rëndësishmja si pas saj. Ne shkojmë në shkollë me kohë dhe të përgatitur. Ne respektojmë radhën kur të tjerët flasin. Ne bashkëpunojmë me njëri tjetrin. Ne i themi jo dhunës në klasë. Ne respektojmë njëri tjetrin. Ne jemi të barabartë. Tani, nga Era kuptova që rregullat e klasës i respekton dhe i çmon shumë. Nxënës të dashur, në shkollë ka rregulla. Rregullat e shkollës janë të shkruara në rregulloren e klasës dhe të shkollës. Rregullat na ndihmojnë që të sillemi mirë me njëri tjetrin. Ne i respektojmë rregullat e klasës dhe të shkollës. Miru pafshin fëmijë.